11 vjeçari Denis Alimadi priti 4 vjet për të kryer operacionin që i mori jetën. Fatkesisht mungonte ilaçi që mund ta mbante në jetë, Dantrolen, që është në përdorim mjekësor që prej vitit të largët 1967. Dy ditë pas vdekjes së 11 vjeçarit dhe pas denoncimit të familjarëve, hetimet vazhdojnë për të zbardhur se si kjo ngjarje mund të shmangej. E thoshte mungon një ilaç thoshte, që këtu nuk gjinë thoshte, është një rast i rrallë thoshte. Mund ta kujtoni emrin e këtij ilaçi, ç'ishte ky ilaç që mungonte? Nuk na tha ilaçin, është nis nga Italia. A një raport ka mundur të mësoj se ilaçi i cili mund të kishte mbajtur në jetë 11 vjeçarin është Dantrolen. Po çfarë është ky ilaç? Dantrolen është futur në përdorim në literaturën mjekësore për herë të parë në vitin 1967 dhe ndikimi i tij në skeletin muskulor është praktikuar në 1973. Dantrolen është një qetësues muskular i cili përdoret për trajtim specifik dhe efektiv në rastet e një pacienti me hipertermi malinje. Për mungesën e ilaçit ka reaguar qendra spitalore Nën Tereza, e cila konfirmon mungesën e këtij ilaçi. Zyrtarët e shëndetësisë pranojnë faktin se vdekja e Denisit erdhi si pasojë e një hipertermie malinje. Ekziston vërtet një medikament i cili është jashtëzakonisht i shtrenjtë, por unë nuk di që ndonjë në tregun farmaceutik shqiptar të ekzistojë ky medikament. Analizat nuk e nxjerrin nëse ky fëmijë do bëjë hipertermi malinja apo jo. Të kundërtën thot ministri i shëndetësisë Vangel Tavo, i cili në reagimin e tij nga Pogradeci deklaron se vdekja e Denisit ishte fatkeqësi. Operacioni u bë nga mjek të specializuar, ai pësoi një komplikacion shumë të rrallë dhe fatkeqësi për fëmijën dhe familjen e tij. Për këtë rast nga policia e shtetit dhe prokuroria e Tiranës është ngritur një grup i posaçëm hetimor i cili po punon në sqarimin e rrethanave. Ajo që ka mbetet një pikë pyetje dhe mister është fakti se si u vendos të operohej ky pacient kur mungonte një ilaç si Dantrolen, i njohur botërisht dhe lehtësisht i gjendshëm në treg.